Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, për këtë vikend kam sjell recetën e specave me koz dhe oj kose, përgatiten vetëm për 5 minuta, kanë një shije dhe aromë unike, besoj se kanë një pëlqy receta, kur ta shif një video në vazhdim. Filloj me përgatitje, në fillim i kam marrë specat, i kam lartë dhe ju kam largu bishtat, i kam thonë në pecet kuzhine një përdorimshe pa ja largu bishtat dhe farat, tash të këtë se cili spec hedhi kështu një maje luge me krep dhe fatje për zi, kështu që kripat përhapet, mënyrë të njëtë bëj kriposje në gjë specave. Ju mund të merë një speca si pas dëshirës, për mua të janë një aptushëm, kam 500 gram një speca, jeshir. Tash do bëj fërginjën e specave me një tigan, hedhi pak vaj, dhe i vendosi specat. Dhe i zjarrin temperaturë mesatare i skuqi specat mirë nga të dy anët. Specat janë skuq nga njëra anë, ta shifejmë nga ana tjetër, dhe nga ana tjetër dhe i skuqim që në këtë mënyrë. Janë skuqur mirë specat nga të dy anët, ta që i largoj nga gjatë. Kaloj në një pjatë. Pasi kemi bërë fërgimin e specave, morim një tjetër tigan, apo të njëtin tigan, një po ja pastrujnë vajin, sepse ai vaj mo nuk do të na shërbej, kështu hedhim pak vaj, dikun 2-3 lukë gjelle, dhe jashtojmë një lukë gjelle me mjëll dhe i zimzjarim dhe në temperaturë mesatare e fërgoj mjëllin gjeri sa t'i largohet aroma kështu duke përzier vazhdimisht pak sa filloj të skuqer gjeri në atë mos bëjnë përgjimin e mjëllin. Kam skuqur mjëllin një aftushëm të ashtojmë një gotë me kos një gotë 200 ml e përzi i masën shtonë për 2-3 minuta ndohëm që millin të përhati në përgjithë kosin tash jashtoj 180 gram në ojë kosi apo shman varës e qëka e që lënë në shkët dhe në masën për sëri dhe e përzim, shtonë gjërësa të fitojmë në masë homogene. Tash jashtojmë pa krep, dikun gjysëm duket mas, në ose krep mund të shtoni si pas dëshirës dhe pak hudër të bluar, ose mund të jashtoni një thelb me hudër, kjo se shtoni hudër, thelbin e hudërës do ja hedhni kur ta hedhni mjëllin, në atë mënyrë, do fërgohet pa hudra, kurse hudrën e bluar kështon të ajka e kosit, dhe ta që shtojna specat e fërgohet. Ja vendosim kapakun dhe masën e zi për 4-5 minuta. Pas 5 minuta zirje, masa është gati që të largohet nga zjarri, po një aromë njërë zakonisht të mirë. Dhe mëngjesi është gati, ja si duket salca, vërtet ka një pomje mrekullueshme dhe speca duke në këtë mënyrë, që qëruhen shumë, në bukë në ure, gjithë ju motra që përgatitni këtë përges në këtë mënyrë ju bëftë mirë, ju falinderi që ndoni po vazhdimisht për recetat e mia, jepni komentë bukura, në beqin nga Sofra Shqiptare, deri në recetën e radhës.